Pasuni e bona me vëllain tem edhe nuk e di ku kam i. A veç ta thirrin telefon. Alo, Vetëm pak. Alo, ku je vëllau jem? Që është në dyqan? Që u bo, vlla? O, ku je më vëlla, që sot s'ta kom një zonin. E vlla, qa ja bëva da? Me do punë shtu, do vrasje, do therje. Besoj ki pa lajma që kishin dalë aty në lajme. Po, vjerë. E, pa kush, e pe kush kish dek? Po, be. Po së mësuj që e ki po ti? E po, që me bo? Krimineli ma i madh kish dek. Prej ku? Prej Flatros. Alo, së mushe, a? E, po, që me bo? Të më vjerë. E, po, që me bo, bro? Si japin lekët në ko. E, më re vjerë. Vetëm pak, bro, si jam të ble diçka mos tani e ki shqytore, s'u thoni, okej, prit deri më vonë. Hajde. Hajde. Po, vetëm pak. Që po marrë këtu një kuk, një Red Bull, okej. Hajde, hajde. Prit ta thirrë të shat. Vetëm pak që është në. Okej, alo, o bir, Alo. Po. Ngo. Ngo vlla, e, si ka që të thonë, qa të vrava se si nuk i ke lekët në ko. U bë ke gangster. Kur Po, bosh gangster, del puna keq del me dodo. Kupton? Edhe ti nuk prite. Më njerë, plot, në tokë. Qa të e priqa edhe unë e priqa prej kur vallaj, me thonë drejt. Prej kur e priqa. Mos jape lekët edhe që numroj do pluma. Hajde, po ta kom i vëlla. Po, Ku je, ose vi unë ti? Ku je ti, ku je? Në të shtëpia. Te shtëpia, ai që po vi unë, që të i po vi. Hajde, Hajde. po atë shkoj drejt te vllajt, shoh që pas ka ndodh. Pas ka kris në i sen duket, në i sen e madhe. Vetë inshallah jo me bën e i vrasin në i sen se se ke ndërmjen vllaj me vra në njerë sot. Ashtu dhe Ramazan os bën me vra njerë sot. Pff, qa me bë? E më re vëlla. Ki pasuni e bo me veshtu my njerë. Tu kre bo krime. Kur thëngive as ti. E, qështu të shkon jeta për ty. E si s'na dul vani polis na kape bre. E çka do të me menu? O vlla, Ora, po ku je me vlla? Ku je? që e vëlla? Ku je be? E se të përqafoj pak. O, më pas ka marrë malli valla. O, ku je vëlla? Që e valla? Halo me shmo e vëlla, a? E pa që me valla, qështu. Me shka të mas kena me, si më ki pa, qështu jena ma, s'kena nej farë ndryshimi. E më re vëlla. Ka be vëlla. Vet një sen o vlla të marrë çudi o vlla. Diçka jum të habit, shumë jum të habit. Si s'na do vlla një polic, vetëm një, jo ma shumë, a? Vetëm një. Të vjet na arrestojnë neve dy. Vjedhje po. Krim më mos vet më. Vrasje hiç mos vet hiç. Pronat tonat s'janë fare, vetë i kena nënshkru. Kur s'janë tona nënshkrim kena vendos, sen. Ej, o vëlla, mos ki bene jonë që do të në kamit. Ma jop. Valla, vetë ta shoh një minutë, ta shoh çantën, prit. Valla, vlla, vetë po deshi një Red Bull e kam dhe një kokë se e blejta tash. A po shkojnë ata blejmë një orë be, se s'kam për siguri. Po, e blejmë armën ne. Po prit shoh s'tu në shtëpi, shoh mos kena, s'na ka met diçka. Hajde, Prit ta e shoh. pris një vëllai. Tën, tën, tën. Yes, pas ka o vlla. Po ja. Valla me thon drejtën as kënenj s'pas mi armë. Si vlla na kanë hup gjithë armët. O, nuk e di vëlla. Mos kena ba naj, mos kena vra naj kanë, për shembull me gengin kena shku kena vra diçka. Mos. Jo. Veç ato që erën e fundit që e kena myt, a peden? Po. A peden? Po, e di, shumë mirë e di, atë, shumë mirë e di. A me atë kjerën, a peden? Po, është, po, është mirë, bro, me shku me vjedh diçka me bë ca lek, se s'kena lek fare. Okej. Unë i kam shtu një nën këj pas, ku ma man, ti çoj ty do lek, i blejm një pistola si diçka, dhe shkojmë vjedhim masanej. Po, vëlla, e kur e bone këtë Bugatti. E po s'është imjo, jo kështu, s'është imjo. Ah, ja pas kemi rrëti i shukit. Jo, bre, ai që e vrava. Aha. Po. Ja preva gishtin, vënej në shkrim me gisht edhe u bë e imja. Easy o vlla i ke kjo. Okej. Prija të shkojmë. Mos kena ikon, mos kena ikon që punon kështu me që shet armë për shembull, se unë mos njoh asnjëherë. Po e kam një shok që atë i punon. Ka. E dini rrugën pak të shumë. Një farë Hyseni. Ka është ky Hyseni, ka këtë dyqan. Se këtë vend. Po të se të shikoj mapën, atë po ta jap mapën edhe këshyre. Bere. A Okej, burre? po. Prit. Apo shumë nga tjes hospitalit që është një. Po, Okej. qaj. E kam shumë shok të ngushtë. Po, e jep diçka free apo vetë me lek, idioti? Ja, vëlla, vëlla, me veç me lek. Sa idiot e dhaj. Për shokin si jep, sen si jep. Prit. Okej, pa e ti për me blarë. Jo, vëlla, vëlla, i kam 87.000. Shifa mund blesh në jarë, nëse s'mund ishtë më trego ti që jonë ti që i. Në i 2-3 ka. Okej, vëlla. Të fusin shtu makinën që mos na duket. A shka të i blejon të ndreqën makinën? Ka me bli, vëlla, më pa bli një M5. Ble qatë mush, qatë dush ti. Okej, edhe, okej. E bli tani orë, vëlla. Okej, prit E bli vjedhën edhe tamam. një stup, e bli edhe një stup për siguri. Okej. Për shembull brada, mirë jo? Po, një G86. Dhe me, vëlla, qysh je? Vetëm pak. Një se ta marr vllai një metal balla, okej. A, s'pas kom parë, vëka. Nejse. Vëlla, Sa shenjtë edhe ky i pas ka dha senet në Qa shka një armë koti, valla. Galla, tash me tam pa lek, valla, unë vetë vetë dikë jam. Vetë me dikë, valla, sa për buk i kam. E, po, vëlla, po. A t'ka lyp mu policia, vëlla, jem, a jo? Hyq, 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 hyq. E vrava atë para policisë, sen s'boni. E, vëlla. O vetë se me snipe ka është dihet kjo, me snipe ka shumë. Me siguri me snipe, e kemi. Pa, me snipe se ti në snipe anë kesh prej një dërtese kështu që prej një objekti që nuk më shqipshin ato për shembull, a kupton? E dita, ta njofta maskën kur e kemi ytë, se lojmët kur i qetëm. Po e bona keq se mra maska, mra tu ik. Mra maska në tokë edhe s'mujta ma, të vita ma. Po e blejta shko të, e blejta një tjetër, e blejta identik si ajo, identik. Vetë se pak ato format i ka më ndryshe. Po e vjedhim çot po e vjedhim. Se ky më ka ca lek borxh më ka. Një po im kështu normal. Përshëndetje, Po brada, po. Vetëm pak çka kne çka ka një paket cigare po marrim. Po, opa. Shpejt dur nal. opa. Shpejt vajsa të marr sto lekët shpejt. Tën, kurgjo se bo, kurgjo, kurgjo. Largoj, largoj njerëzit, largoj njerëzit, largoj njerëzit. Hajde Largoj. jashtë, jashtë. Hajde. Largoj njerëzit, merr një peng, merr një peng. Nëse s'ka, ja futja. Hajde. Inshallah, vetëm pak vëlla. Merr nëse merr për mangër se s'ken o vëlla. Mërë sugjuk, vëlla, mërë sugjuk. A e presim policin dhe bëjmë budallt policin, bre? Okej, merë, vëlla. Hajde, po e presim. Hajde. Ma armën në dorë vetëm pak, Okej. sa të vneu në shpejt ti marr këto senet e mia. Prit vëlla se e kam që këtë maskën në telefon i porosis direkt. Inshallah vjen polici valla. Okej. Shi merr diçka për më hëngër që ty. Deri në të ardh polici valla bëhet. Mërë sugjuk, vëlla, jem. E që ty maj. Shko futi makinë, futi makinë do sene. Okej. Ej, Me thon ku është pengi thuj çtu është, te kjo dera këtu thujo. Gram shef që aty mos bëj diçka. S'besoj që vja, vëlla, se e din që jena dy vëllezërit, ma të vërtin në qytet. Për që e jo qa maskën e o qa. Atë maskën, e vnova këtë maskën me armor. Ah. Nuk e se më... Jënë të unë i do alarma, vlla. Opa, o, vlla, e ëmbra. Tash vetë qa policia. Inshallah sa na i sua se e ëngrëm keq. Shpo serios, serios. Let fol unë. Ma e armën anë, ma e shi njerëz të anë. Përshëndetje, Përshëndetje vlla. Policia e Kosovës. Po, e pash, se s'më do të më tregoj vlla. Ga vlla. Se që është shtu erdhëm pak pastrim kimik të bëjmë. Një pastrim se shumë pluar kish vallaj. Po. E, nga. Penge kena, pes penge i kena, i kena vendos që aty i kena vendos, që mos ikin. Se ishin një dy penge të halitëm. Nga tash, për pes penge ne kena do, si me thonë, do kushte i kena. Çfarë? Kushti i parë, no spikes. Nuk ke drejt me vendos spikes hiq këtu, hiq, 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 mos qa. I dyti, te kalimi i lirë, të më lash tipin makinë dhe të vazhdoj. I treti, no tase, s'ke drejt me mbo tase fare, man. Edhe i katërti, no pit. Pesti merre kështu free e ke, gratis, s'më duhet. Okej, vazhdoni pra. Okej, hajde vlla. Hapja o derën vlla, hapja o derën, hapja o derën, hapja o derën. Prit që t'ja pres këtë, prit. Opa. Aty. E ce ce vlla, se s'ka spenkas një sen, vetë së gjukë që aty kishtë. Mund ishe të kontrollojsh, polic, mund i kontrollojsh, sigurisht. Hin kontrolloj, pa problem. Okej. Sikur të dalin krejt së gjukë tash. I vlla se kena marrë peng së gjukin. A sa të këqi jena ne vallaj për krimin ne jena të baba. A, më vlla, kur se harrova që të mashtrim. Më do mashtrim. Kur se tu. She pret presin policin, presin policin, presin policin. Hajde. Inshallah në gjenë që ka kjo jenë e rapt. Nëse s'na gjenë, hi me vjedhim në qka të farmin e vjedhim. S'besoj se na gjenë se. Nëse s'po e vjedhim farmin, po e vjedhim farmin. Hajde. Tash vjedhe ti vlla, vjedhe ti. Vlla. Apo vetëm pak. Vlla, me e qka të mapë se s'më duhet mapa, mere mapën. Me armë, me armë, gjuj me armë asaj kasës. Okej, vlla. Prit po i gjuj një herë, gjuj tash ti. Vetëm pak të ik maskën tash të ik. Qa edhe a ka polic shtu? Ja, polici njëjtë, shit. O, përshëndetje polic, ka dali polic, ka dali se po e puth thokën, ka dali. Avash, avash. Përshëndetje. Përshëndetje, Policia vlla. e Kosovës. Pa, pa. Qa u bo këni, qa keni ardhë, vllaj? Për qa keni ardhë këtu? Jeni duke vjedhur. Unë, jo, gabim je, vallaj, gabim je. Apo mund që një histori. Nga vllaj. Se shpeshe penge kena sa dush. Vetëm amle unë e qki vllaj ti i fusim do sene mrenda, ti fusim edhe ti jap rregullat ose kushtot. I kena do molla mi fut, një, dy, tre molla që të në makinë. Amle? Po, po, Ez vlla, mere qat, mere qat, mere qat vlla, prit, prit po i marrim sto usa tronta kokën. Oha. Çoj në makinë, çoj në makinë vllai. Dila në ka ona tjetër vllai. Prit o polic, ku po i ka polic? Futim, o vllai, kne përpara, përpara kena këtë. Oha. Që që i futa, vlla, i futa. Ma, vlla, meri do, po, mund të na vetëm pak vllai, prit, Çfarë rregulla keni? prit. Vlla, hip me makinë do sene, i kena kum lon do sene në makinë. Hin me që ty. Okej, që. Nga vlla, e shifi peng, po, e shifi pengët njerëz, se na të rregull ne, të lutëm. Ec. Të shko dera qëtu vlla e ke pengun, ec që në shifi pengët. Je i sigurt, mbesje. Mbes, ish pa merak. Pa merak, ajo po të rritë qëtu jashën. Ec vlla, ec vlla, se ju Okej. i kam prap. Peng. O, iki. O, iki. A po e presim, po e presim pak t'i bëjmë në i trik. Prete, prete, vlla. Po e presim. Ashtu prap me Bugatti ikim. Qa bo, polic, qa bo, si pe pengët o vlla. Shko, vlla. Do lë, do lë, do lë, do lë. Do lë. Nuk mund të më dhe Do në lë. këtu. A, a. Prit, presim, Ikën apet. presim të ik fort, jam të ik. A ki për me. O, pa, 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 vlla, rujo. E ke vendos ripin, o vlla, se tash e kena pak rrezik. E, ku- Ikën prap, bre. Vlla, nga vlla. Tash po shkojmë te shtëpia jon, po i fusim lekët te shtëpia që si dihet sigurisë vallaj, si dihet. E, vlla. Inshallah, inshallah s'na del aty diçka në kompjuter se kameret më kanë kap. Kur e hoqa maskën. Edhe mu, be. Kur e hoqa maskën e vendosur këtë maskën e tjetër të kuqen, më pan fytyrën. Okej. O vlla, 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 vlla. Bravo. I vlla, i vlla, i vlla se duket se diçka. E bruda, po, po e shesim këtë shtëpinë, e shesim. Për 2-3 mijë euro vllai ble sa dush e ke. Të mirë të lirë. E mirë e lirë vllai. Opa, a prapë erdh ky polici vllai. Ku na gjet? Shajtani vogël. Ike, inshallah ikëm. Shifa ikëm ajo. Po. Prit po ikim Sot snë. të shtëpia. Prit, prit. Prit po ikim edhe njëherë. Ngolla. Po, vlla. Shifa, a ikëm a, se mos na vije prap. Jo, nuk është vlla, nuk është, kërkon. U zhduk. Inshallah nuk është aty në shtëpi, se po ke angrëm keq. 5 vjet në burg. Jo shumë po 5 vjet në burg i marrim. Që ty për qef, a kupton? Ti 5 vjet unë ma shumë. Burg për jetë që me marr. So na i sen. E pse ti vlla burg për jetë që? E po djali i mirë jam, e kupton? Aha. Go vlla. Opa. Se i kjo Ferrari shumë. Kjo Bugatti, më falë. Se tash nuk di vllai cillin ta maj, a Ferrari na Bugatti, llam ju mbok ne vlla. Bugatti vlla. Që dhe një kum ngatru edhe këto i ngatru vllai makina tash, njerë Ferrari, njerë Bugatti. Hajde të na ujë me qëto, a? Po vlla, go. Për çdo rast. Nëse vjen policia, për çdo rast, nuk e di, tash varet. Nëse mundish të hiki une, është shumë mirë. Po? Tentoj ta plagosi ose diçka. Nëse s'm plagos mua është mirë. Tentoj që ta plagosi për çdo rast. Ta plagosi në kom për shembull ose diçka. A nëse s'mund të ikim atëherë burg përjetshëm sigurisht. Hajde problem. Dhe burgi për burra është. Burgi për burra, po dënimi sa për burra. Që vetëm pak prit t'i vendosi do sisteme kamerës shtu, prit vlla. Prit po i lanë shtu në çdo sen të makina t'i lanë. Okej. Një GoPro shtu e vogël, super. Go vlla, Vlla. unë t'ini kun do alarme, unë t'ini. Ku be vlla? Se di, vetëm pak prit se të më thirë dikush, prit. Një mesazh. Prit një mesazh më ka ardhë. Okej, oh, birë. Ngo brut, ngo vlla. Ngo. Qëtu afër është një zonë e rrezikshme, do të thonë, ka diçka këtu, a kupton? Janë ca alarma janë. Për shembull që janë makina e dyshimta. O vlla jam rreqi se kërkun s'mund më dhe këtu. Pres, se dhe kërkun këtë shtëpi. Ngo vlla, unë për çdo rast qëtu në kam do rri dhe direkt hiki, për ato prit të rri dikun qëtu pak më anash. Marr ndaj info. Ngo vlla, nëse të kap ty më trego, prit që ty, rri që ty vlla, prit. Ngo vlla, me që këtë mikrofonin e vogël, unë edhe të një, po edhe ti më një qa foli unë. Edhe ti mund të folish të një, a kupton? Oj zoti shpish. Oj zoti shpish. Go, vendos aty, unë po iki i kadal kadal, okej? Okej. Hajde. Oj zoti shpish, sa jeni këtu? Po. O, a u luadha? Jo, hajde të një. Vlla, që të ka ona tjetër, vlla, ka bazenin nxjerrë, vlla. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu. Kemi për një njërë me një mos të kuqe. Ja, valla, s'kom po njërë me dhe më të kuqe. Nëse i ke gatru në shpijën. Emrin Flatro, jo veç të me posh me ty të nejt. Ja, valla, ja, më veti për diçka, ka unë një rrugë, unë se një ato. E ka shkaj pra ta njeki, sa unë kërkim polici si ka 5 ylla gati. Shkoj qani, shkoj ka rruga tjetër. O, vlla, vlla, Ani po dalë të gypi pra. vlla, Ditën e amin, amin, vlla. Po. Nga, pyetët policin, po mos ke pa dhe na i kanë tjetër, për shembull na i Dilon, mos njen diçka. A që kudet? Po jo, a disha më njeh mu kush jam, a disha të bëj, bëjnë presion. Mos ke pa dhe na i kanë tjetër. Jo valla veç edhe një tjetër ju ka bashkangjit me emrin Kakajs. Ja, kaka e shumë, asë në isha. E po na erë që vini këtë më. Edhe Dilen. Ja. Nalu veç pak, nalu ta këshyj në kompjuter, apo të përngjon ty. Flët, po, se po, Hosën. Asë një lëvizje i erësën. Se më shka puna? Qa bo, qa bo, inshallah se Jetu kanë u përput, Po dorë. jetu u përput. Asë një lëvizje, një lëvizje shkëndam. Asë një lëvizje. Mos, mos bre. Jetu u përput. Qujnë atje me të këshyrë. Okej. Në gjejmë në i plan. Çfarë plani bre? Duhet pa tjetër me shpëtu vllajin, dilojnë pa tjetër duhet me shpëtu. Duhet pa tjetër. Pa tjetër se s'bë kjo punë. I detyruar me gjetë një avokat edhe me mshil gojën. A dhe avokatin ka shku jashtë shtetit. Nuk më intereson, duhet me gjetë. Avokat. Apo më Po të bërë, po të bërë përjetshëm. Apo më thirr vllavin. Sa i avokatot? Po se bërë përjetshëm. A bën telefonin, po thoni, a bën telefonin mua? Më thirr Jo vllavin. nuk ban, Çfarë plani më ka ardhë të mend. Tani çdo sen jo nuk ban. Okej. O vlla, o vlla. Fal vlla. Nga vlla, fol me avash, fol. Me thon diçka thuj, jam pak me mendin, e kupton? Okej. Go. Thuj avokat, thuj e kam një shok tim, e kam profesional avokat, më thirr mu, më thirr, Okej. okej. Unë dalë e Okej. marr peng. Okej. Telefonit konfiskohet, orë më shka e ki edhe një avokat nëse do me gjetë. Po, kam avokat, e kam një shok. Ani, Ajo profesionist. A bën me thirr? A bën mua orë më për me? konfiskohet. Okej, veç telefonin për me. Orë më në heq, orë më në heq se të konfiskohet. Okej. A bën telefonin në gjë polet për me thirr avokatin. Që, merre. Alo. Kush e ki numër o vlla? Prit ashtu. O, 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 numër avokat. policisë. Vaj po e hapi. Allo, allo kush o? Alo, o avokat. Fol vlla, kush që? Jam Diluni. Po, të njoh. Më ka arrestu policia, jam vllavi flatrës. Më ka arrestu policia, më është marrë. Po mëra, vet ku je? Te policia. Te policia, okej, prit 5 minuta aty më ke. Okej. Aj. Ha, gjë polet, merë telefonin. Po, shqyqyr ta zërë, mos është naj polica vllai për atë. Po, faleminderit. Vish ti këshyri këto përputhje çka më dolën mua atje. Vetëm pak prit një minutë. Opa, ta them këtë, që okej, super. Çfarë bi emri kiti? Dilan? A, bi emri... Asimi. Mos e di krim, dy krim. Po. Po jo, unë, ajo është i vllavit, unë e kam Asimi. Aha. E pa përputhesh me të thona tona. Po e di. Po, unë zëhu, më thëmë kjo të me vllavin. Ta, e, Jo. Tjetër, unë një si unë. Ju se edhe një jem të Ja, me një moskë të kuqe. Ose ki po, Ja, po të drejtë të hanë bërë të përjetshëm. Ja, është një vëllai s'ke një ato, kush o? Ua, me marrë nej maskë, me vendos qatë Të maskën, ta prejsëm avokatin. me marrë qatë maskën, me vendos në ftyrë, me thonë, i ke maskën, që mi thonë se, që ajo e keq është. Ua, e di ja, sa inteligent jam. Pritet të pak. Me më thonë diçka, di të thonë, vllai, jam i djegur ka fytyra, s'muj ta jek maskën, e kështu kështu. A për armor, i thonë, e kam ves, e kam. Inteligent për këto punë, bre. Për me shpëtu vllajin inteligent. Edhe 2 orë ki afat. Po, okej. A bën telefonin mua të kështu ku avokati? Fu, merre që. Alo, avokat. Fol, Ku je më rreth edhe... që, prit që jem të artë, përballë policisë, ja, përballë. Okej. S'un gati kam, hajt. O, okej, hajt. A i hajt telefonin e gjë polet? Ku është? Te policia. E, dalë të këqyri. Okej. O, polic, o, polic. O, haja. Hajde, avokat. O, për shne, vllai, vet, nga, mëse e një polic më ka thirrë për avokat, valla. Okej. Që unë jam, unë, Ah, okej, hajde okej. kënej, hajde. Nga vrot për, Vish një kontrol nëse ban që. Po, vetëm prit shkoj t'i marr dokumentat i marr, ë, pritëm. Hajde. Ua, kontroll duhet me bo. Inshallah se më shet qëtu. Vetëm pak. Ta dropi qëtu armën. Inshallah se she. Po, vllai, se i marrë dokumentet i vendosë qëtu. Besoj nuk prish pun qëtë maskën se e kam fytyrën pak djegur e kam se më ka ndodhur një rast. Edhe trupin e kam pak lëndu. Që? Tash, kur një sen s'kam, s'kam kur një sen. Tash të mirë, je mirë. Hajde. Hajde mas meje. Okej. Pa se Diloni më thirrje kisha arrestu, por çfarë arsye kisha arrestu? Po se po përputhet në dhoma tona. Po çka ka baja, mund ta di, mund të foli me këtë person. Ka bo vjedhje edhe vrasje. Okej, a mund të më lash të lirë, a mund të më lash të lirë të foli me këtë foli, vet. Po, po. Të lutem, mund vetë Nëse dalish kusha jashtë. dhe- Jo, mund dalish vetë jashtë, se unë foli këtë me këtë foli vet. Okej, dil jashtë, krejt du me të pa jashtë, jashtë, jashtë. Okej. E dira. Për se brut, për çfarë kanë arrestu brut? Për çfarë? O, ka vi vëlla jem edhe ai vëlla jem edhe mu ka jem kon dy tre shok, edhe mu më kanë vëlla jem është binjak si unë, për çto e kom mbiemrin njëjtë edhe mu më kanë arrestu në Juventina. Nga dha. Nga, se avokat unë t'jem. Nga dha i tash. Armën e kum lënë jashtë, për çdo rast unë do e plogosi policin, ty ka me të lishua, e kupton? Po që shtu me të vogël që mos ta një polici. Nga do na plogosi polici, unë e kom lënë armën dikun ndër makinë që mos ta diktoj. Jo bash ndër makinë, po nga të mujt makinës aty. Do e kam drejt unë diçysh. Vesh mos u duk se ku kamera, edhe mikrofona. Që të E që shto të avokat? Që ashtu unë dhe dal dhe e kinda poj. Inshallah punon jo arma se ka një send prisht e kisht. Okej. Që të, ajtë fal kurse thuj ti që ta shkoj ti Hajde, marrë dokumentet. Pa pa. Pa. Nga zotri polic. Hajde. Nga zotri polic. E se kënej polic. Po. Ky vllai duhet të jetë i pafajshëm, duhet nuk ka asnjë krim. Ky vllai e ka një vlla tjetër identik e ka. Do edhe fotot ja të tregoj. A do ja fakti kuj kë prit. A vllai me flatrën, 100% me flatrën është ai. E. Prit po t'i lash unë dokumentet që edhe foton e vllavit këtij. Shife, identik. Ja. A ka mundësi me hek maskën nëse ban? A, nuk muj se i kam do djegra në fytyrë tash. Ja, kam pat një rast se kam pat. Okej. Hajde. Nga. Tash unë Shojmë. nga vetëm pak. Unë vllai vjen e këtij se njoh dhe shumë mirë, po që më ka tregu ky që më tregoj. Tash nëse do rëda unë të tregoj diçka tregoj. Këtë mund ta marrësh ta fusish në burg. Derisa të vje vllai i këtij. E kupton? Opa. O e hongra keq. Mos ka kuqe, mos ka kuqe, e, mos ka kuqe. Dushnat, dushnat, dushnat. Dushnat, dushnat, dushnat. As një lëvizje. Ik, ik, ik. Policia, policia. Larg, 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 larg meje, larg meje. Larg meje, shko me Dilon, shpejt se të vrava. Të vrava, të vrava shpejt, e çot kapin. Më hajër shko me Dilon dhe bjere këtu. Jo, nuk e nëshe ato, ato përputh me dhoma tona. Ta dish se Diloni edhe unë jena qëtu jena, ta dish, vetë një sen. Familja jote është shumë rrezik. Ti një plum ma gjurë mu, ngo, një plum ti ma gjon, shkon fëmija jot. Kështu Diloni ose të vrava. Ta dish, tash njerë, familja jote është në rrezik. Jo edhe ky polic, o vlla, far polic. Pe qa prishi pak stacionin, vlla. Fuck polic. O, që polic ku me i të mërë që thonë kri. Që se ai vllavja shka e ki avokat fake. E, kam vllavin e fort. E ki të fort nëse e ki me armë, e më përmeni familjen. E, vallai mos u kruj me neve. Ja po brut, që me bo bruta? Pika me e dop, dihet ku është. Që me të bo? Lishoj, lishoj qëtu. Isha si ki bona i diçka, vlla t'ka bo diçka, mos t'ka re. Jo, vlla, shumë mirë. Ik, vlla, ik Ka makin, mundësi makin. me drop armën? Zot në ik se tash, familja jote në rrezik ka. Mos e të gjuj. Mos e gjuj, oh, familje, sot u gjujt, o vlla, si pse s'gjun, o vlla. O vlla, a kena i kështu, ne për me ndru, a kena i diçka? Jo, Pluma, a ke pluma, mos diçka në i plumës më të prish. jo, Zotri polic, ma mirë ik mrena, mos e gjuj. Okej. Tash a iki, zotri polic. Inshallah ka ik mos. Ato. Qa ti ka? Inshallah s'më dikton ti t'ja vjet çelëset e makinës. Ej, dilëm jashtë, dil jashtë, dil jashtë, jashtë. Okej, ja kapa dosjet. Ik, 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 ik. Ik, ik, ma mirë, mos të gjuj. Gjuja ormen, gjuja ormen, gjuja ormen. Vetëm plagos edhe e shet qa ndodh. Gjuja ormen, gjuja ormen. Unë nuk e gjuj armën. Pason, Tash ti e she. Ose unë ose ti. gjuja ormen. Jeni në dyshime. Unë i kom vet nga. Ma mirë ik më larg meje, mos tento të gjujsh. Riq aty. Familja ime ta në pyetje. Tash unë s'kam familje, unë prej moti. Riq aty i miri. Riq aty, mos tento të bëjsh një lëvizje. Vlla, hape xhamin, vlla. Vlla, hape xhamin, vlla. Hape, priti. Me çto dokumentet, o vlla. Aj. Me çto dokumentet nga është dokumentat e mia dhe tuat janë. Ej. Nga merre çka për çdo sen, okay. Merre, a ke armë aty? Po, e kam. Zotri Blit, çe e tonet këtu, çe e tonet. Ik ik më larg. Ik ik. Het, Unë nuk largom pa i marrë edhe një dokument, pa e marrë unë nuk largom. çfarë dokumenti? E pa qa dokumenti se? Nga vlla, çto kanë dokumentet e mia. Keni drejt me hin. Unë thash vetëm mos tento të më plagosish. Më plagos, e shema se nej. Tento të hish mrena dhe shkim. Qa the, qa the, tento të ishmena, unë mrena jam vetë se. A ka mundësi me ndryu ormen? Ha, a ka mundësi? Se, pse me ndro pa armën unë? Vetëm, Je Riq aty. në policist je rrethun, asnjë lëvizje, asnjë lëvizje. O vlla, o vlla, s'mund t'i marr, ik, ik vlla, ik vlla. O vlla, o vlla, mra armë, o vlla. O, Durna, durna, durna. o, largo, se e kam risti plagos që jam shumë keq. Mos më tento edhe njerë të më kapish. Durna. O vlla, o vlla, nuk më të nejt, o. Opa. O vlla, o vlla, s'jam shumë mirë, o vlla. Okej, vlla. Më ka kap keq në dorë, ka kap. Mu që njëri me bukë, vlla. Aj, po, aj. Hajde, tento. Tjera herë. O, të shkoj t'i nxon më shpejt. Ku është ky bulet? O, s'e di bre. O, mra arma, bre. O, Familjen tem pyetje. o, O, e, e, e. Ne. Durna, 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 asnjë lëvizje, durna. I arrestuar për momentin. o, vlla. O, vlla. Mbroma, Am nim peti mikrofonin. Ja, kam këtu rana. më ka rrestu dhe policia. O, vlla, jam shumë keq, plagos jam. O, vlla, dhe mua. Durna, asnjë lëvizje i arrestuar. O, zoti Blica, mund ta thjesht në ambulancë, be. Ekstremi plagos jam. Është qenë të ambulanta. Nësë, se shumë keq më ke kap, o, budall. O, bre, ti duhet të me, o, dirë se të vras, ti të pata lumi. Familja jeme në pyetje. Hajde se shoh që do dal prej këtij burgi. Dhe ti Po të shkon- një herë të në spital. Okej, çon serum shpejt, jam shumë keq. Vetë inshallah mos të kapi ti, inshallah nuk kapi se. Po të kapi edhe më punë e keq del. Mos tento të gjuash me policin tjera herë. I e rreth e kum. A di se një dokument, se ke një dokument. Je nën hetime tona, kështu që më me qelgoj me me gjithë një avokat edhe O ne s'na duhet as avokat, jo bruda, ne kena bë vrasje sa dush vrasje kena. Edhe për këto ki me thonë në deklarat me avokatin. Osmani, nuk do as avokat, mund direkt në burg më futon. Okej. Inshallah Direkt nuk është, burg. inshallah nuk është gjykim i rënd. Po ti ta dish se djali shkoj djali. E, folëm pro, kur i na i shpëljoli. Doktor, po çka të krarojnë doktor. Hajde. Hajde, ballu shnesh. Tash do të me që në burg, kam u kolë. O vlla, O, o, vlla. a je mirë ti? Mirë, ç'të në kërë, vlla. Vëlla, jam të nguj që të kongën e medës. Tani, o vlla. Po, më të manë që muzikën, ej. A është policia, mirë u bë tash, mirë. Edhe jemi edhe ala ma mirë kur do të vras ty kur do të vras, jo për nëjsen. Pa me kërë sapuni. E shohim kujt, Jo, ty apo jo, na gjëmë. Jo, po, po, E që provojnë në këna i bje sapuni. Se po prit, duhet të më tani shko alarma se zhurmë nuk një sens në. A ne, Ai po sëri në një e. E, kështu po. Do që polic. Interesant është se unë në burg jam. Djalë jo të shkoj. Që interesant është. Ja thjerje familjen shife. Ose shkruj në shkruj. E shikujnë po kujnë e shkoj. Hajde shkruj. Ose më vrit, ose më vrit një mund, ose mos e qeni me një ka familja jam. Vetë një djalë, shkoj djalë jo di do. Çfarë do? Okej, folim pra. Kur e ke varimin? Kur e ke varimin? Kur do e marr një varimin, vi pak të. Për të bje sapuni. E shohim, e shohim. S'ka me policinë e Kosovës. E shohim. Inshallah gjykimi lehtë. Ja 4 minuta, jo kena jo. Inshallah Allah. Se s'ma lejen. Ah, Media i luni pa fol. Po vlla, nga vlla. Nga vlla. Nga vlla. Unë tash fola me do fola aty se e mora telefonin e atij doktorit dhe na vjen një ashtu, një si thuhet bre avokat. Na kanë vendos pak orë, na kanë vendos se ka fol avokati, foli mat. Okej. Okej, super, hajde unë. Sa minuta ty ti kalon? Sa minuta ti kalon ty? Një minutë, vëlla. E, unë edhe pak dal prej burgit, nxjerrim mu këto. Okej, presu i vëlla Ai pres jashtë, pres vlla. Inshallah sa polici jashtë. Okej, hajde. Ai se s'na bje rasti me ardh ne këtu, ej, që mos u mërzit për këtë punë, ha. Vlla, ec, vlla, ec, vlla, se puna rreziko, ec. Nga vlla, ta dhan ty telefonin ajo, se mu ma dhan. Po, ma dhan jo. Edhe mu ma dhan një telefon, ma dhan që aty. Oh, shit! O, vlla, sheme që këna ra, vlla. O, vlla. E vjo, vlla, ndërë qeli, pat ja vlla. Si e që atë bëjmë, Bugatti na i futën në murën policia murën, për senet i bëjnë. Ato që i kanë. Po atë shpin, inshallah shpin s'na i kanë gjetë. Go vlla. Inshallah shpin s'na i kanë gjetë ato, e din ti bro, ato si të kuqe që janë. Për çdo rast shkojmë te shtëpia e dytë shkojmë. E për çdo rast, go vlla. Prita shohun çtu çka te kjo elektrik bank që e kena. Tronoj çfarë është ajo. Gjash shko vllai pas mune. Qa thot ti bëjmë që ti policit? A e vrosmi dhe vlla? Valla unë s'di. Unë kisha thonë vetë... Unë kisha thonë vetë t'ja marrë peng një familjar t'ja marrë. Okej. Edhe e la me qa, që e lanë që aty e lanë për shembull të lidhën, ta ajo është ku do e lanë për shembull, edhe mas mire mat. Ku është ai familjari dhe? Kam nëse e ki informu ta. Po info kam, full kam info për atë, krejt, ja di, krejt. Po... Okej, hajde shkujnë, vlla, hajde shkujnë dy në kanjorë me për kinatur. Prishtinë di pak. Po tash unë sa kam info, më duket se familjari i tij është... Jo, ai është qytetar i thjeshtë, se njo, asun. Vllai, djali kishte në polici. Ishte net me ato kolekte vet. Se e ka pa traumën që i ka ndodhë. Se njëri shkoi njëri, iki për në botën e lashtë. E, më dan disa info se në polici, po ari ta shoh veto. Askush nuk ka, asnjë polic aty jo. Sa? A, kurse shpinë ton, na i kanë bo me asi të kuqe që janë ato. Na i kanë mshel, s'kena drejt me shku. Po ato kena drejt me i hek ne. Na i hekim, e kupton. Që më po marrë një më po 5. Po, vëllot pasapore, unë e për kurgjamë. Hajt fuqja, se s'na duan parë, hajt. A s'duan ty, as unë e vras për vetë. Vetëm marrim peng, se s'na duhet as me vras si se ajo, kupto. Okej, merë ti vëlla, se unë s'kam pare, mi kanë mërë kej. Nga vlla. Më ka rënë shampun, më ka rënë shampuni vëlla. E, mirë ti që kanë kërkon me shampun. Unë as nuk u lajta, vetë për inati. Vetë se thaj polici ka me tra sapuni, për atë s'u lajta. Nga vlla, e ke që aset që fiq s'pas ka ashtu derë tjetër, ku me e lanat. Do të shkoj të aja verit t'ja marr një makinë t'ja marr. Okej vëlla. Far fiq që ka ka fort, duhet me maj që duhet. Nga vlla, do t'i thonë që ti shokit tim, t'ja bëhen do, si me thonë, qelsa rezerv. Okej. T'ja ndreq kurse e jona. Hajt prit qëtu. Qëtu vëlla. Hajt. Hajt. O, haber. Amnin haber. O, Nga, nga. Ma japish një makinë qatë keqi, shoh ma P ose BMW ose qatë keqi, ma japish. Okej, merre. Aj. E nga, që të fishën që e kemë mrapa, që aty që lash. Bojnë do qelsa tjera se mu pën qelsat. Okej, në rregull. Ajde. Hajt, Prit bëj shumë të menuja, po hi. Hajt. Më 5. Ajde, ja mora më 5, okej. Ej. O, vlla, O, e se mora shkët më 5 se mora. E kish lënë aty në menu. Okej. E kish bo mirë, e kish bo, vallaj. Haveri, e, hajde, hajde. Digital, krejt, laj. Ngo tash, info kena isha aty ishte. As një polic, krejt policia kanë shku te banka. Në vjedhje ishin. Okej. Kishin vjedh dhe bankën, e ai djali ka met aty vet. Është vetëm me një polic, ai polici jo kadet, s'ka, nuk ka armë, vet ka tejs. Kupton? Atë kena let. Po njerë po im kështu po im. Inshallah ashtu Shko ti shifte zyra e shefit, unë po shoh tu, okej. Okej. Nëse e gjen vetë mos bë zaj, kupton? Mbrapa, e prit po shkoj mbrapa, po shkoj. S'ka, ka, s'ka, ka, s'këtu. As këtu vëlla, jam. Ku është, ku mund t'jetë Allah ky njerë? Pse është ashtu? Përshëndetje. Nga vlla, Përshëndetje. Mos e ki pa një djalë vogël aty shefit, djalin e shefit, mos e ki pa. Po, tash vjen. Po ku është, ku mund t'jetë ky? Tash vjen, në sekunda. Unë në atë edhe pritnë. Hajde. O, vlla, o, Oj. vlla. E dalim prej qëtu, më hi marrim makinën edhe ikim. Okej, vëlla. S'ka ka. Hajde. Ta do vje shumë shpejt, apo tash nuk ja e sigurt ajo. Hajde. Për çdo se nëse s'vjen djalin, nëse s'ja gjejmë djalin, 100% të policin kena me ja vra. Okej. Një plagim të lehtë, kena me një plak të lehtë. Okej. Ta shoh, mos ta gjej qatë policin. Pri ta thjen telefon vetëm pa. Ta los shtu makinën që përse s'o darë diçka. Alla, polic! Alla, policia! O, polic. Alo, alo. Përshëndetje. Jena do Përshëndetje. qytetar thjesht jemi, edhe ka ndodhur një aksident i vogël, mund vini? Jo, jo, na falni, na jena në aksion të një shtëpi jem të e hjek, të e shtëpia e banditëve të Lë Flatro, edhe rilën hë. Okej, po, a mund dhe se këtu ka ndodhur së dali rëndlej, a kupto? Okej, që pi qaj forcime. Aj. Po. Nga da. Hajde, ditë e mirë. Aj. Do, po lëm qëtu makinën, po lëm kurse u ka prish, e kupton? O, vëlla. Shenita, që e shtëpi mos është e jonja. Po, po, shtëpia jonë. Se do unë rash në dyshime rash të shtëpinë tonë ku kam të A, shtëpi, po, po, e mam gjërë s'ku e ku më na preke këta, policia. E, po tash, del plani bë. Besoj ti e mendon qa, e mendon ti, a e mendon. Qa do të bëj edhe unë? Po, po, e di. E, vlla, një mendim kemi. E. Ka pengun, shtëpia jonë. Po, se kap, nuk pranon pam, plumi. Dihet. Tash vjen qëtu të ura, i thash të ura, hajde, pres të ura. Okej. Shërë tërë. Nga, me thanë dilni prej makinës të jo se shumë keq jena. Okej. Që nuk na thet, nuk besoj që na thet. Po. O, polic. Vlet. O, Po polic. një më në kena bundishje. E se s'di ku jam, o, se polic. O, be, një bandit, be, si ku shke. A po mund të të gjomin? O, s'muj, bre, s'muj se Jam bloku krejt, jam bloku me derë me krejt. Tupni më, hajde, dil jashtë. Vetëm pak, a mund të na sjelli shpak ujë, shko te makina sjell naj diçka, shumë keq jena. Vlla dil, dil, vlla dil. Dort nalt, dort nalt, mos bë asnjë lëvizje, asnjë lëvizje, asnjë lëvizje. Asnjë lëvizje. Shpejt, mas neve, mas neve, ec, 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 ec. Hajde, më thirë. Nalu, nalu, qato, nalu, dil prej makine, dil, dil prej makine. Vlla, din ti, një kontrollim shpejt, larje shpërlarje. Kush kanë, kush kanë, qati, qati. Po, shpejt, po, se plum kryr. Ti kujt, vetëm pak, a m'njef kush jam, vetëm pak, a m'njef kush jam? Jo, unë s'kam punë me juve. Iq, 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 iq. Të lë flatro, të lë flatro, të lë diloni, A ju jeni, a? sapuni, A, di. familja, këto, besoj i man men, ala, ë? E po, go, e ke që a ke se nuk u deshtëm që ishte në spital mu. E të mlash aty vet. Doktori ma dha mu telefonin dhe fola me avokat, tash që e korruptova, që të to se ty mi, mi u dhanë burg kështu, jo të përjetshëm. Vetëm pak që kena me fol me avokatin. E, tash... Qa me bo? Kontrolloj vlla, kontrolloj, kontrolloj vlla edhe kontrolloj edhe merr çat maskën se e la dikun. Okej. Po e morë vlla. Hajde. O merja edhe çto pluma çto çto senet që i ka në armor. E dorëzat merja bra. Kontrolloj kerrin edhe një herë. Kontrolloj. O, ko, o, vlla. Veç pampersa fëmijëve paska. E po çfarë bë. Hajde, hajde. E, Lidhja dur kam edhe futja një maskë, që mos shohë sen ky. Ka dalë, ka dalë shoko polis, ka dalë shoko polis. Ja lidha vlla. O shoko polis, ku po shkon? O polis. E, kod, nga, lidhja dur kam krejt lidhja. Okej, ec makinë, hip makinë, makinë, hip makinë. Jo, te makina jo, të polic. Te makina ime, shko shpejt te makina ime, ec. Makina ju. Qaty, lidhe vlla, lidhe. E. Lidhe në tash mirë. Okej, mos bas një lëvizje, mos dil se... Një herë, Okej, vlla, e një, lidha. një fëmijë të shkoj. I dyti nuk du me të shku. Vetë ja kontrolloj makinën shpejt shpejt që unë. Po, vlla, Shi qa ka lon, shi, shi, qa ka marrë këtu, e qa ka lon. Për me, fëmijë. Veç pampersa vlla. Po, bir. Një juj. O bir, nga bir, e pe bir. E, kur hyrin aty bir, kur hyrin aty bir të makina e pa, e pe një brisk, një thikë, e pe. E, kur hyna unë bir makinë se pash. E a thu pse? Nuk e pam që këtë briskin, ose thikë që i thuhet. Çfarë mendimi ke ti? Vjella i bje. Po Armenia që ka i ka shku me një këti ti kryepeshkit më na bëhet atë kurs neve, se na më ti I kujdes fjallurin, i kujdes fjallurin. Valla, nga, vlla, nga vlla. Uj. Ë, ata parë, rri qaty polic, rri qaty. Ku po shkon? Nga vlla, him, okej, hajde, rri qaty vllai. Kontrolloj edhe një herë, kontrolloj mirë, kontrollo. Dhe merrja çka të thaj. Tasha fytyrën. Tasha fytyrën. Ama që dritë bre, Po, jepja çka drejt, jepja drejtën. Bra. Edhe nga dorë të ketë lidhme. Mos të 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 bësh sen. Për shëtime. Merrja çat telefon vlla, merrja çat telefon se më do telefoni mua. Okej. Okej. Okej, okej, ec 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 shpejt, makinë, makinë, më shpejt ose të vras. E mora. Ec, makinë. Okej, okej, ka dalë, se si jeni të mputë. Qa, qa, qa the, qa the se s'niva? Si jeni të mputë, hec. Opa. A mund edhe pak më shumë bërtan se s'nuk jam do të niva, valla, s'di. Si jeni të mputë. Kush? Ne? Po, bro, da nga. Nuk e di si në krynë të tuta, mon. Fëmija i parë të shkoj. A të shkoj, vlla. Ti as nuk e ka e para herë të familja jote, po... Nëjse. Hajde kur të të Hajde, hajde më shani najherë. Shkani, shkani të shtëpia juj. Shkani Po. të shtëpia juj. I që hajk, ma merak se edhe aty do ndreqë çdo sen, po nga. Vetëm pak. Njerë, okej. Like ja, okej, hajde, mas neve, mas neve, mas neve, mas neve. Mos të të bësh një tek lëvizje. Vlla, dil ma para, vlla, dil ma para dhe shko te voli këtij shko, ku do e vrasim. Okej. Ec, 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 shpejt, shpejt. A me ja bo armën, vlla, me ja bo armën. Ec, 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 ec. Mreti, vlla. Mreti, si Jo, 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 ec këne. A e sheh vlla çka të vro, çka të vorin këtu? E sheh? Po jo. Po, është. E, a sheh, o, po e ke, e ke, e ka, e ka armën, e ka armën. Jep ja armën, jep ja armën. E pe, e pe AWP-n e kish njeri, e snipe kish. Prilla, Po, e kam, edhe një një jo. nga. Ta mur arma, ta mur kish shoki nga, tash mos të të bëjsh nejse nga, nga tash. E sheh që këtë mermerin stu, këtë mermerin stu që. Që i thot kësaj. E, a ka na emër më shkruajtëm këtu, s'ka asnjë emër më duket këtu. Emri jot si është emri jot, se s'kom pyet. Më shkruaj një. E, cila shkruaj emri jot, mos më bë më këtu se edhe hani edhe një plum në kam me han. Avdush, avdush. E, këtu s'ka asnjë emër, këtu tash do jetë Avdush. Es mas me. E she vojnë tonë. Avdush, avdush, tash kemi shku në xhenet, avdush, avdush. Es mas me, es mas me shpejt. Es ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Es ma shpejt. Vlla, ve, veç pa vlla. Vlla, s'ka po thu. Çapa, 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 vroje, vlla. Jo, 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 jo. Mm -mm. Jo, jo, iki, mos më vrani, iki. Makin, makini, makin shpejt, ma, ma mirë makini mos të të vras. Jo, jo, jo. Mos të nto ta marrësh shmatojnë, mos të nto ta marrësh shmatojnë se dek fëmija. Ja, mos më përmend. Okej, e plagos, e plagos, GG. Kape, kape tash, kape vlla, kape vlla. Merre kështu në dorë. Hes, futen në makinë. Lidhe. Keni me pagu shtrejt. Që që, o, zëni, apo hyp. Nga vlla, li, nga si i mbylla deret, nga vlla tash. E, Fashoja pak çto plagët, fashoja pak që të jetë pak ma mirë. Edhe futja një kesën e, të syt, mos shoh asnjë se. O, ma bo të tërë. E, nga. E fashova. E, se s'ka shumë plagë, një tre plagë i ka. Nga vlla tash. Tash plan një orë, no. Që të shohim shtëpinë, të shohim. Nani, no vlla. Po, po, vlla. Tash plan, tash plan jo no vlla që po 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 po. Plan jo sa sen. Këqyre, vlla, këqyre. Shë në ka bo shpinë, shpinë tem, që e kena fitu me njërë. Polic del, del polic. Dhe Me haram. Nga. Haram e keni. E ke krejt qëto letrat për 5 sekonda e ki. 1 2 3 4 E super. Hip makinë, makinë mos e të vras. Tash, tash vlla, tash e vras se njerë ti fa shumë plaga tash jo 2-3 herë. Vlla, kape? Ajde se shkoj vetë. E sa mirë hez tash. Pasho edhe njerë plagat. A tash vlla se kena me liru shko shpi, po ha. E tash vlla që kena me ba. E po. Gjuna vlla, gjuna për ty vlla. Qa, qa mi ba vlla aktive, qa mi ba tash, s'di qa me ba. Ama, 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 diçka i be, qetër dhe një jam. O, ma unë i bre burë në qenë, më kam gabu. Ish pa, Veç ama armë, vëllo, veç ama armë. ish pa merak vlla, ish pa merak vlla, vetëm, pa merak, vetëm pak tash unë tregoj qa ku me lanë shkot. Veç ama armë, vëllo. Ish pa merak. Dhe që të të spitali, vëllo. Jo bre, qëtu kena me lanë. Qëtu kena me lanë, kena me, kena me thënë, kena me thirrat të, të spitalit. Vjen e merr. E plagosi me vrasin krejt edhe. Po, dil, dil prej makine, dil prej makine, vetëm pak vlla, prit. Që më armën? Rriq aty, rriq aty, nalu, nalu që aty. Që aty, bro. Mos tento të bësh një lëvizje, mos tento se plum kryes. Lidhe vlla, lidhe, lidhja kam dur çtu lidhja për për hekër. Gjuna, mos të të më prejk, gjuna. A, më lidhet. E, nga vlla, e sa më të kënj vlla. Ama armën, Apo vetë po, rriq. Zotri, të lidhem njerë, zotri. Zotri, të lidhem njerë, zotri. Plum tjetër zë me të dhamë, o zotri. vëllo, ama apo armën më shpejt se po vinë policia tjerë. Me vlla, që këtë armë su pak. E që kam dhe ta marr një paketë shpejt ta marr. Okej, vëlla, më shëti vesht. E që më rregull, vlla. Vetë plagosa pak, vlla. E vrave. A, në, a, a, në internet shka, vëlla? Fiqi, vllaj. Zi, kështu, pse ra ky? Qa, qa pat ky, qa pat? Jo, në të rregull, vëlla, se i, i koni të mutonë, dhe merre, vëlla. Ma drop që të armë shpejt. Që, vëlla? Komale. Prit vlla, se ti e plagose tash ti. Ti e mora akin ton. Zi, zi tash. Po ne, do se në kry tash. Hajde shkojmë në shtëpi, vëlla, dhe... Vlla, qa shpje me shku, vlla? Jem mirë, qa shpje me shku, vlla, ne? Ja do me na ka policia prapa, qa? Po jetë shtëpia e dytë, vëlla. Jo, vlla, jo, vlla. Unë e kam dërmjen me shku drejt për në Itali, në Francë, me shku diku me ec. Hajde shkojmë në Itali, në Itali bashkë. Po, vlla, Vëlla. nga vlla, ka shkim ka Italia apo në Francë apo në Londër, kur? Ka Italia, vëlla, ka Italia. Në Itali, në Itali dhe na kapi policia, ato karabinierët janë shumë të këqija. Okej, vëlla, që bu, ka bu me në të, mas mirë, ka. Unë kisha thonë me shku ka Dubai, aty s'prekin fare. Okej, vëlla. Shkojmë dhe kam Dubai, vëlla. Po në Dubai aty, Dubai, vëlla. po aty nuk prekin fare, s'prekin ato. Ose Londër, cila ndon ti, në Dubai a Londër tash? Hajde. Nismi për Dubai, vëlla. Okej, nga se tash do vije ashtu, do vija i që na pyet ku do shkojmë, në Londër apo ku? Edhe i tregoj, vetëm pak. Ue, s'kena marrë as biletë, o vlla. Vëlla, himbe po bileta, na. Jo, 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 se s'bo se... T'ja do... Shkojmë dy herë në burg apo një herë, vëllai? Një herë na ka po policia. Hajde, hajde, him, him të të marrë dy bileta, vëlla. Hajde. Hajde, Po në Dubai, a, po në Dubai. ja, po, për Dubai. Përshëndetje brut. Përshëndetje. Na do një dy bileta na duan për në Dubai vëllai, mundesh? Po, më njërë. Okej, hajde. Ai bajnë gati të pres çtu të nënshkruaj, okej. Okej. Në shkruj. O, që tash prit. Okej. Okej, për në Dubai, Okej. a mund diçka sot ta bësh, se sot du të shkoj unë vëllai. Po, më njërë. Okej, hajde. Pes si marr letrat, i marr biletat. Okej. Qa me bo? Ai bane gati, ata se s'do presu dy javë këtu rob. Po, po, merri. Hajde. Gati hi. Faleminderit shumë. Nga vlla, biletat i murëm. Biletat i murëm. Okej, vëlla. Nga, unë i kam marrë vetëm një çantë ku marr me sende ku marr. Një dhe çdo sen mira. Okej, vëlla. Vetëm pak vlla tash. Okej, vlla, hajde. Hajde, vëlla. Alla, shko ti unë vetë t'ja marr çantën ta marr. Okej. Hajde, vëlla, po të Hajde. pres qëto. Pi shko, ec nalt, ec nalt, nalt. Se do t'jap çto biletat, unë do t'ja jap ti. Okej. Jo vetëm pak u shkoj, ka na tjetër o desht. Përshëndetje. Po vlla. Po. Po që me sa biletat? Me sa biletat pa i kena rezervu, po. Faleminderit. Ah, Po jo. dëshmu, jam të zërë për ndaj kohë. E vlla unë shkoj vetë ta marr një ujë ta marr se shumë keq jam, zi jam. Ti prit çto prit, okej? Okej. A dush të ti diçka, jo? Jo, jo, vëlla. Aj prit çto, hajde. Hajde. Po, qa u bo edhe kjo jetë, vlla, pa tjerë do të me shku në Dubai. Policin e vravëm. Inshallah, ai e mësoje se ka pështu, se po e pështoj e hëngrëm keq ne. Po, qa me bo? A që menoj për ditë, nëj nesër, mas nesër, do menoj. Kena këtu me nejt një si sa ditë kena me nejt qëtu, do një të shku. Ajo ma mirë po. Po shkoj të rri qëtu, ta pi një duhan që të rri.